un kam bërë një kallëzim të një vepre penale në prezencë të prokurorit përgjithshëm të Republikës Shqipërisë dhe ai si zyrtar i shtetit ka detyrimin ligjor që kallëzimin tim verbal përpara ti dhe informacionin e marrë për shkak të detyrës tij shtetërore në seancën plenare të 14 korrikut ta referoj në prokurinë kompetente për verifikim. Ministri i Brendshëm, eksaktësisht i njëjti person që pozon me kamera dhe fotografi për propagandë përpara një pallati në Mosgaboj në Farg, më ka kthyer përgjigje dhe e dini çfarë më thot? Më duan më shumë të dhëna që të kem mundësi ta identifikoj objektin, sepse nuk e gjej dot se ku ndodhet kjo gradaçel në mes të Tiranës. Ndërkohë që nuk ka shtetar të Tiranës, po besoj edhe të Shqipërisë që nuk e ka parë këtë gradaçel në mes të Tiranës. Edhe ai bën sikur nuk ka dëgjuar, bën sikur nuk ka parë, sepse nuk vepron dot pa lejen e Tiranës, nuk zbaton dot ligjin për oligarkët që Edi Rama i ka dhënë statusin të paprekshëm. I kam kthyer përgjigje zyrtare me shkrim, por një përgjigje po e jap edhe publikisht. Megjithëse nuk e ke gjetur dot, megjithëse nuk e ke parë, ngriu tani nga karrikja e zyrës, dil në dritare, ngrije kokën dhe e ke përpara syve tu. Ndërkohë që Edi Rama nuk them përgjigje, sigurisht, sepse ai është shtetar dhe shprehet me akte, me vendime qeverie. Dhe përgjigjen e dha në datën 7 shtator 2022, ku miratoi vendimin numër 589, duke konfirmuar se milionerët, miq të tij, gëzojnë statusin të paprekshëm dhe janë të ndryshëm nga 3 milion shqiptarët e tjerë që nuk janë pjesë e oborrit të interesave të tij financiare. Këtë akt për favorizimin e oligarkëve apo milionerëve, miq të Edi Ramës, zyra e tij e propagandës e shiti si luftë së paparë kundër milionerëve. E vërteta është që akti provon që milionerët e Edi Ramës që kanë ndërtuar kulla pa leje në mes të Tiranës janë të ndryshëm nga 3 milion shqiptarët e tjerë dhe veçanërisht janë të ndryshëm nga 3.304 qytetarë që kanë shkuar në burg pse kanë rregulluar pa leje çatinë e shtëpisë tyre. Vendimi i qeverisë, ky vendim që unë tregova, parashikon që kushdo që ndërton kulla pa leje apo katë shtesë pa leje, duhet ta deklarojë, t'ia shesë shtetit me 1 euro dhe më pas mund ta blejë dhe e gëzon ndërtimin e palishëm i pashqetësuar. Ky akt është legalizim pa ligjë i ndërtimeve pa leje, është amnisti penale pa ligj, duke i përjashtuar nga dënimi me burg, është certifikim i pabarazisë mes qytetarëve. Me këtë akt, Edi Rama ka kthyer palishmërinë në sistem. Me këtë akt, Edi Rama i ka dhënë leje shtetërore çdo oligarku që të shtojë pa leje, sa katë të doj, të ndërtoj pa leje ku të doj, mjafton të paguaj ca para më shumë dhe pronën e gëzojnë të pashqetësuar. Ky vendim është në fakt një nxitje për milionerët e Edi Ramës për të vijuar të ndërtojnë kate pa leje. Edhe pretendimi se milionerët do ta blejnë ndërtimin e palishëm me çmimin e tregut është një mashtrim. Çmimi i tregut që merret në konsiderat në këtë rast është çmimi i referencës që është miratuar me vendim të Këshillit të Ministrave. Për ta thjeshtuar, shembullin po japi me këtë ndërtim të palishëm në mes të Tiranës. Në këtë zonë, çmimi i tregut apo çmimi i referencës miratuar me PKM është rreth 1500 euro për metër katror. Ndërkohë që nëse shkon sot në zyrën e shitjeve të kësaj kompanie, çmimi real i shitjes është 5000 euro për metër katror. Pra ajo që bën Edi Rama është i jep leje shtetërore. Oligarkët të shtojnë kate pa leje sa të duan dhe ku të duan dhe në fund nuk fitojnë 4500 euro për metër katror, po do të fitojnë 2500 euro për metër katror, meqense 1500 euro për metër katror do ja paguajnë shtetit për blerje dhe rreth 500 euro do paguajnë vlerën e gjobës. Në fakt ky vendim është tërësisht i palishëm. Është marrje në mbrojtje shtetërore të palishmërisë. Është cënimi më brutal që i bëhet shtetit ligjor. Ligji e ka rregulluar në mënyrë shteruese
Çfarë ndodh nëse kryen shtesa pa leje me qëllim fitimi duke parashikuar 4 masa? Është neni 52 i ligjit për planifikimin e territorit. Konkretisht, masat e parashikuara nga ligji janë gjobë me vlerë të barabart me vlerën e punimeve të kryera pa leje. 2. Prishje ose konfiskim për interes publik të punimeve të kryera pa leje pra kalimin në pronësi të shtetit të kësaj pasurie. 3. Mos dhënjen e lejes së shfrytëzimit dhe përpasoj pa mundësin për ta tjetërsuar edhe pjesën tjetër të pronës. Dhe 4. Referim në prokurori dhe dënim me burgim për ndërtim pa leje. Edi Rama ka detyrimin të shpjegoj pse nuk zbatohet ligji për milionerët e tij një lloj siç zbatohet për shtetarët e tjerë të këtij vendi. Pse nuk ka asnjë përgjegjësi penale për ndërtuesit e palishëm dhe pse nuk ka asnjë mas për zyrtarët që nuk kanë vepruar. Pse policia shkon në mal tek një fshatar që rregullon çatin e shtëpisë së tij, por nuk shikon kullat pa leje në mes të Tiranës. Ligji është imja